Edhe po lipëm kanak. Qysh? Jo, hala s'kena lip, po qëtasha pak po dalim me nisin. Bile bashkevsh të fol me ta kush po del me lip. Ku? Jo, veç fart. Te joa? A e sigurt? E ku e keni jo? Në shal. Okej, okay, sa është larg? Okej, okay, Enes, a i përveshku të binoket? Në shal. Në shal. U gjatë noki! A po shkojmë? Shkojmë. A menajt pak qytet, a po shkojmë direkt? Po shkojmë direkt, a? Hello! Shkeme? Marfund! Vila, shme frit, në sigur në shumë, a? Shkeme? Vipjani, ka gja larg. Ska lut? Mirë, sa se një këra në folë. Korigazmor. A, që të bëjmë? Mirë, mirë shumë. Po, tash nata. E nësë që kemi? Ta gjinojt, gjithë arrojnë, shto. Po, hajtë se në besën. Ja, u që jetëm ka një kafe. Një kafe, vala, po, si sa s'pon. Hajde. Si shpes ka, a? Si shpes. Koftë mirë. Hajde. Kja me në frejtë dhe jo. Hajde, në dhe, në s'ko dhe. Me trejti në buke me një loj. Qfar loj? A, me një loj që në bo prafi. Edhe me qaj. Qfar ka që du, ha? Edhe me qaj. Edhe me qaj. Ku qfar loj e ka me shku? Stay tuned. Sa zonja. Ishtë pak cëla ma qiti bukën. Tërmerane ke nautën, një sanur e një sanita. Kur janë konë bukën e gjëta bukën. Ti e bën bukën, ti e i bukën. Na e këna pas, kësht është i fundit e jek bukën. Oh, no. Shpesh po një konë i fundit zonë o kadale. Okej, okay, qysh e fillum edhe po e përfundojmë. Po flenë, shihemi në lindet jelit. Hadë të më shimë, hadë bandire shumë. Apo një me ajë. Hadë bandire shumë. Shimë. Shimë në fundë, se duritë. E masin a veç e bënëm konakon në shalë, undalëm të sheshi i Rambujes, këto ku u bashku delegacioni UÇK-s, edhe kanë marë rrugën drejt aeroportit, ku me pas kanë shku në Rambuje, në konferencën në Rambujes, ku besoj e dhe një krej se qka ka ndodhë atje në vitin 1999 dhe ja ku jemi lirë.